Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Në një romans të re, aktori i njohur i serialeve Kapet Mat, Leonardo DiCaprio dhe modelja britanike Nilam Gill u pa në shoqërinë e njëri tjetrit teksa shijonin pushimet në jat. Paparacët i fotografuan ata të veshur me rroba banjo, teksa ishin aratisur në Itali, ndërsa rjeti nisi të flasë për të dashurën e re të aktorit. Mirë po vetë Gil ka folur duke treguar se gjërat nuk janë si ç'duken. Në rjete sociale ajo sqaron se në fakt është prej muajsh në një lidhje me mikun e mirë të DiCaprios. Ata kanë qenë me pushime të gjithë së bashku, prandaj Gilda aktori janë fotografuar në të njëjtin vend. Pra, nuk ka qenë i vërtet lajmi.